Janë historira të përdiqme nga quna që kërkuan rrugëzidhje të ndryshme për të mbijetuar dhe ran viktima të këtij sistemi, ja. Bota e egër, tash më shoku gjithçka të duket kot. Psikologjia jote më qëndet në tokë, mendime shumë në kokë. Qa do bësh, a ku do shkosh? U mërzite ditë për ditë, njëjta gjëra të dëgjosh. Asja në vi, pa perspektive dhe ky vit i ri. Në 10 milion banor, 2 milion pa punësi. Problemet shtojnë, lekuca vete më te përpaksohet. Mënyra e jetesës jetohet apo sjetohet, kërkon shumë. Truri 24 orë në punë dhe veten e kap shpesh më të trembur në gjumë. Nuk shë rehat, pa tjetër që duhet të bësh diçka. E di që nuk do të bësh keq dhe ta të detyron vëlla do sakrifica familjen që ta bësh të lumtur. Në nënë dhe babajn ti bësh të ndihen bukur, jepi kura ju fuqi dhe mos prin nga njeri se janë ata që do gjesh pran atere kur i do ti. U detyrove të nxitohesh, nga që zdurove më të idherohesh, po arove do durim, se një gabim i vogël në rrugë nuk ka kthim. U detyrove të nxitohesh, nga që zdurove më të idherohesh, po arove do durim, se një gabim i vogël në rrugë nuk ka kthim. Që fillove të kërkohesh, majta sa po djathas, telefonata shumë, tregu sa lekve dhe plashka. U bëra pe qytetit me shumë shoqëri, gjithçka e pe në ajer nuk ta ndjente për njeri. Ka që kishte vetja jote më të ypi në qef, gjiro me makina, motora dhe në dorlek. Në sytë e shoqëris, fëmrave ishe si mbret. Arove një e mirë vonon, dërsa e kesha vje shumë shpejt. Nisën lajmet në shpi me këtë dhe se ku shkon. Baba i të jepte këshin ndrysho sa nuk është von. Egoizmi jo të thoshte, po këta qa më thon. Zoti ta dëm të të mirën, po shejtani sa haron kshu arrite në pulëm. Po ti do jenë më tepër nga gjitha to që kishe tashmë. Ti bete vetëm në 4 mure brënda, sepse shumë jo nuk vonoj. Në momentin e fundit policia t'arestoj. Gabime shumë ndodhin në këtë jetë, gabime shumë e pranoj dhe vetë. Mjafton veç një moment, gjithçka që të përmbyset nga ati lart ku je, në zero të zhytesh. Gabime shumë ndodhin në këtë jetë, gabime shumë e pranoj dhe vetë. Mjafton veç një moment, gjithçka që të përmbyset nga ati lart ku je, në zero të zhytesh. Pra shpesh e nxiton të bësh veprime, sepse kërkon mënyrën më të thjeshtë dhe më të shpejtë. Por ajo është rrugë e gabuar, sidomos kur ke të bësh me gjëra të palishme. Do durim nëse kërkon të arish qëllime gjithmonë, edhe pasojat duhet t'jenë mësime.